Saranda është një nga qytetet turistike me një interes të jashtëzakonshëm për të zbuluar në Rivierën Shqiptare. Në këto ditë nxehta vere, duke udhëtuar nëpër Shqipëri, ndalesa e radhës do të jetë pikërisht në këtë qytet. Më ndiqni mua. Këtë herë, ndalesën tonë e bëm në qytetin e Sarandës. Në këtë qytet me së shumti 2000 vjet histori, ngritur në zonën e Bregdetit jugor të Shqipërisë, i pasur në vlera të rralla të trashëgimisë kulturore dhe arkeologjike shqiptare, por edhe europiane. Kjo trashëgimi e pasur arkeologjike e gërshetuar me bukuritë e natyrës, si dhe portin e saj natyral, përbën bazën më të rëndësishme për të promovuar zhvillimin e imazhit aktual të Sarandës, si një destinacion i turizmit klasik botror, si dhe për të tërhequr tregun e turizmit të veçantë. Për herë të parë, emri i këtij qyteti përmendet në vitin 1412. Deri në shekullin e 4 pas Krishtit, ishte nën perandorinë romake, dhe kjo gjë vërtetohet nga rënojat e mureve rrethuese, pjesë të cilave ndodhen edhe në shëtitoren e qytetit. Duke qëndruar në këtë udhëtim, në përgojdhona e legjenda, në parafytyrime të pasardhësve që jetonin, argëtoheshin dhe preheshin në këto bukuri, ndalesa e radhës ishte në manastirin e 40 shenjtorëve, nga ku rrjedh edhe emri i qytetit të Sarandës. Nga shekulli 4 deri në shekullin e 6, Saranda ishte nën perandorinë bizantine. Qyteti i vendosur në jug-perëndim të Shqipërisë, i vjen emri nga një manastir i hershëm, që i kushtohet 40 shenjtorëve. Historia e 40 shenjtorëve është histori e cila i përket pikërisht këtij monumenti. Janë 40 ushtarë romak, të cilët luftonin në Sebast të Armenisë, në perandorinë e Bizantit, të cilët u kapën rob nga vendasit. Dhe në tendenca ishte që këtyre ushtarëve romak që kishin përqafuar kristianizmin, të i shkëpusnin nga kjo fe që kishin përqafuar, po dhe të ktheheshin përsëri në origjinë, në paganizëm. Ata bën çdo përpjekje për ta ndrruar këtë fe, nuk i arritën, në fund i vënë kushtin. Ose do ndërronin fen, ose do të martirizoheshin. I ndërtuan dhe një banjë me ujë të ngrohtë, që kur të ndronin mendim, me njëherë të kalonin në banjë. Pasi marruan dhe vendosën që këta do martirizoheshin, nuk do të ndronin fe, ata vendosën që ti martirizonin. Të 40 ushtarët romak bilet, 89 kishin mbetur se i 40 u largua dhe erdhi roja i banjës, e zënsoi dhe të 40 metën përsëri 40 shenjtorë. Të 40-t, kur u ndërtua pastaj kjo si vend pelegrinazhi, reliket e tyre, robat, plaçkat e që kishin mbetur në ata, u vendosën në pjesën poshtë, në kript, që quhet dhomë e relikeve. Dhe mori emrin 40 shenjtorët, të se ishin shenjtoruar para se të ndërtohej kjo si objekt. Por jo vetëm kaq. Në Sarand vizituam edhe manastirin e Mesopotamit, i cili ndodhet në pjesën jugore të fshatit Mesopotam të këtij rrethi, fare pranë Finiqit. Në fillim ka ekzistuar si një tempull pagan dhe mbi rrënojat e tij është ndërtuar kisha e Shënkollit. Mendohet të jetë ndërtuar në kohën e perandorit bizantin Konstantini IX Monamaku.
Rënojat e këtij kompleksi sinagoge në qendër të Sarandës tregojnë ekzistencën e një komuniteti të madh dhe të pasur hebre në Onesmus në shekullin e 5 e erës sonë. Të gjitha guidat e qytetit e kanë këtë kompleks një pikë ndalese për turistët. Është një nga pikat më të rëndësishme do të thosha të gërmimeve të realizuara në qytetin e Sarandës, brenda qytetit. Janë të shumtë vizitorët që e preferojnë dhe kalojnë këtu për të parë rënojat e kësaj bazilike. Mendohet se është ndërtuar rreth shekullit të 5. Por karakteristika dhe elementi më i veçantë i kësaj bazilike të gjendur në këtë zonë është pikërisht shandani 7 këmbësh, i quajtur i tillë, është një nga simbolikat më të rëndësishme të hebrejve. Vetëm një pjesë nga dhomat e bazilikës, të cilat mendohet se është përdorur dhe për studime, nga personat që kanë jetuar, nga muzhit, nga pryftërinjt, është pikërisht ky shandar, një element që nuk gjendet në asnjë nga bazilikat e tjera, as në Butrint, dhe nga sa është gjetur deri tani, as në Finiq. Te kudhëton ujrave të Jonit, ky qytet ofron një tjetër pamje mbreslënëse. Kjo anije e vogël është shëtit turist nga mëngjesi deri në mbrëmje vonë. Dritat e mbrëmjes që po bien bëhen edhe më tepër kureshtar. Nesër do shkojmë në Butrint. Butrinti është një mrekulli më vete. Ai tërheq jo vetëm turistat vendas, por edhe të huajt. Vizitorët e tij të shumt, tek lëvizin në historinë e lashtësisë, kërkojnë të marrin me vete edhe një kujtim. Shkrepja e aparatit ndalon në vend kohën. Është kjo kohë që Butrinti i lashtë mburret me krenari këtu mes qetësisë dhe rënojave të tij. Butrinti u injorua deri në vitin 1920, kur misioni italian me në krye Luigi Ugolinin bërriti në Shqipëri. Në vitin 1924, Ugolini zgjodhi majën e Kodrës Ilire, Fojnik, 20 milje në veri të Butrintit për fushatën e tij të parë. Por kjo ishte më pak premtuese nga që priste Ugolini. Kështu në vitin 1928, me shpresën e zbulimit arkeologjik të kohës së Eneas, ai filloi punën në Butrint. Në atë kohë, Butrinti ishte një kodër në një pesazh shkretë të tjera.
Brenda 3 muajve, Ugolini kishte zbuluar zgjatime të mëdha të mureve poligon grek rreth qytetit, si dhe porta të mëdha dhe tepër fina. Gërmimi më i madh megjithatë ishte në faqen lindore të Kodrës, ku ai zbuloi teatri i shekullit të 4. Mendenjësit e spektatorëve të ruajtura mirë dhe me skenën përbonin një sensacion, sidomos kur u pasuan nga zbulimi i statujave, zotave të Butrintit dhe nga një kokë Apollos. Sipas Virgilit, Butrinti ishte themeluar nga Enea. Butrinti u shpall qytet muze në qershor të vitit 1961. Është vlerësuar si pasuri e trashëgimisë së njerëzimit dhe mbrohet nga UNESCO që nga viti 1992. Sipas Plutarkut, Perëndia Pan ka vdekur pikërisht në Butrint, dhe çasti i vdekjes së tij u bë shkak për klithmat e shtojzovalleve, të cilat njoftonin barind anë kënd Kaonis për këtë humbje tragjike për mbrojtësin e pyjeve dhe të luleve. Ndërsa Ugolini shkruante në kujtimet e tij, Heleni, që kishte ardhur në Epir nga Troja, po përgatitej të bënte flijimin ritual pas britjes në tokë. Lopa që do t'u flijoje perëndive, e goditur, po jo e vrar, i shpëtoi nga duart dhe kaloi detin me notë. Heleni pa këtu një paralajmërim të perëndive, dhe kështu themeloi një qytet që avuri emrin Buthrotos. Teksa lëviz në përhistorinë e lashtë të Butrintit, çdo njeri njësohet me legjendat e tij. Ti bëhesh pjesë e parafytyrimeve, e sa më shumë rënon në të, habitet se si njerëzimi i atëhershëm ka qenë aq perfekt dhe i zhvilluar në artin e tij. Syri kaltër është një tjetër pikë që ma gjep sultarin, gjithashtu edhe objektivin e Kamrason. Është një vend turistik shumë i bukur që ndodhet në fshatin Muzin të rrethit të Delvinës, pranë rrugës nacionale Delvin-Gjirokastër. Një pikë piktoreske, ku nga një burim i kaltër me origjinë karstike nga mali i gjerë del një ujë i kristalt. Nga thellësia e burimit,
Uji merr ngjyrën e kaltër në rrezet e diellit. Është burimi më i madh dhe më interesant ndër 18 burimet që shpërthejnë në rrezmalit të gjerë. Është pallur monument natyre. Forma e tij është ovale e ngjashme me formën e një syri. Shpërthen nga toka i errët në mes dhe i kaltër anash. Në lidhje me origjinën e syrit të kaltër, ekzistojnë disa legjenda, por legjenda më e përhapur dhe më e zakonshme është ajo që tregon se në këtë zonë, diku në fshatin e Muzinës dhe të Pecës që ndodhen mbi lartësinë e syrit të kaltër, ekzistonte një gjarpër shumë i madh, i cili bënte kërdin në popullsinë e këtyre fshatrave. Atëherë fshatarët të tmerruar dhe në panik nga kjo gjendje e vazhdueshme, mendojnë se si mund ta zhdukin këtë gjarpër. Dhe ju shkon ndërmend vendosja e një gomarit i ngarkuar me eshk. Eshka është diçka që merr shumë kollaj flak dhe e lën gomarin që të kalojë në këtë zonë. Atëherë gjarpri, siç bënte dhe ndaj njerëzve që i sulmonte dhe ishte vdekjeprurës, bëri të njëjtën gjë dhe me gomarin dhe me eshkën. Por këtu qëndron e bukura që në atë çast kur ai e gëlltiti eshkën, filloi që të mirte zjarr për brenda. Atëherë, duke turfulluar gjarpri në panik, zhvendose dhe vjen pingullthi pikërisht aty ku sot quhet syri kaltër dhe aty ndodh shpërthimi. Pikërisht ky shpërthim tregon dhe zanafillën e syrit të kaltër, që sot njerëzit e njohin si një pikë turistike, por gjithashtu ka të bëjë dhe me lumin e Bistricës, dhe fjala Bistricë që vjen dhe nga slavishtja që do të thotë ujë i rrjedhshëm, dhe që diku pak më poshtë ndodhet dhe hidrocentrali i Bistricës me ujërat e këtij lumi, që është i gjatë rreth 30 kilometra dhe që derdhet në liçenin e Butrintit dhe pastaj në detin jon. Pak a shumë kjo është legjenda, por legjendat janë të bukura dhe gjithmonë legjenda mbetet një legjendë. Thellësia e tij është tepër e madhe, arrin deri në 45 metra thellësi. Ndodhet pranë fshatit Kronjë, 45 metra në nivelin e luginës së Drinos dhe është karkimi i malit të gjerë. Është burim me ujëra të freskëta dhe të ëmbla, i rrethuar me një bimësi të dendur dhe me gjelbërim të përhershëm. Burimi i lumit të Bistricës, që përshkon një pjesë të jugut të Shqipërisë, i shëmbëllen vërtet një syri të madh të rrumbullakt me diametër afro 10 metra. Bebja e syrit, një grop e thellë pus, nga ku uji ngjitet lart si një kazan që sapo ka filluar të vlojë dhe ka ngjyrë blunë të zezë. Ajo vjen e rrethohet pastaj nga pjesa e kaltër e syrit, që bëhet e tillë nga që thellësia e burimit aty është e pakët. Siti Amerikan për bizneset dhe lajmet ndërkombëtare, Business Insider ka publikuar një listë me 16 pika turistike më maramundse në Europë. Mes 16 destinacioneve turistike, xhevair të pazbuluara të Europës, 2 shkojnë për Shqipërinë. Me Ksamilin që renditen në vendin e 5 dhe me Beratin e 1001 dritareve që renditet në vendin e 11. Së bashku me pjesën tjetër të Shqipërisë, plazhi Ksamilit mbetet një xhevair i pazbuluar i Europës. Kështu përshkruhet ishulli magjepsës i vendit tonë. Magjia e natyrës në Sarand ka pikturuar Ksamilin. Gjire e ishujt të vegjël. Mbetet një pikë turistike, e cila duhet vizituar me çdo kusht.
Ksamili është nga të paktat fshatra bregdetar, nga mund të kalosh edhe me not nga njëri ishull në tjetrin. Ksamili në vite ka ditur të ruajë të fshehtat e njerëzve. Shpeshherë, ai është bërë pjesë e historive të tyre të dhimbjes. Në heshtje, ai ka marrë pjesë në dëshirën e tyre për t'u larguar drejt një të ardhme më të mirë. Ujërat e kripur të tij janë përzier me lotët. Nga këtu Korfuzi duket fare afër. Sot mund të jesh vizitor i tij sa herë të duash. Dikur ky Korfuzi afërt ishte toka e premtuar e shumë shqiptarëve. Sa afër dhe sa i largët për ta. Ka qenë 4 shtatori 66-s. Bashkë me Dajkon, kemi ikur nga i vendi aty. Kemi nxjerrë rrobat që kishim me vete dhe i kemi fshehur në ca vrimat të tilla. Edhe mbuluam me gur. Që e dinim që mund të vinin patrulla dhe të gjente, atëherë mund na zinin në ujë, kështu u detyruam t'i fshehnim, vu me gur, i mbuluam dhe kemi qëndruar aty në atë pikën aty. Po para se t'iknim, bënim planet se çfarë do thoshim në qoftë se na zën. Atë që do thoshim ishtim që na zuri gjumi nga në liçeni, se neve tërë ditën kemi qëndruar nga liçeni. Dhe të raurat e zemrës i dëgjonim nga frika. Kaq të mëshme ishte. Edhe kemi ikur barkas pothuajse edhe me gjunjë që mos të dëgjohesh. Kur erdhëm afër, pudhëm me njëri tjetrin, i dha miru pafshim, se nuk e dinim, mundet na vrisin. Dhe u kemi futur me fundo. Kemi bërë një 100 metra me fundo. Në fillim, kemi dalë këtu, pastaj dollëm prap, aty, dhe filluam t'iknim drejt drejtimit. Kur kemi dalë në një pikë larg, këndeja, se gjithmonë, me sa shikoj unë, ajo na shpëtoi që neve qëndruam në krah të majt. Krahu i majt, neve nuk i kemi parashikuar rrymat, po iknim gjithmonë në krah të majt që të venim në, si i thonë në kullure, në ajo Stefano i thonë, është një vend aty. Edhe kur kemi dalë jashtë kësaj pikës këtu jashtë, atëherë hodhëm projektorin, pika e kufitare shqiptare. Dhe neve atëherë qëndruam dhe tham, projektori po vinte drejt neve dhe sa e erdhi afër neve u zhitëm në ujë brenda dhe kaluan dhe e bëndi këtë anën këtu deri ande kishin bërë ditë fare, duke sikur qetë ditë. E kthjejtëm prap dy herë të futëm brenda dhe iknim në atë drejtim. E lam destinacionin ton dhe u drejtuam drejt ishullit me fanar. Ai fanari na ka shpëtuar jetën, se mos ja ai fanari ne s'kishim pikë orientimi, ishte errësirë kudo, s'kishim dhe vetmja gjë që kishim në mendje ose do dilim atan ose do mbiteshim në det. Në mes të rrugës u lodha caun, isha më i dobët fizikisht nga ai dhe me vete kishim ca shishe me konjak.
jo shishe, ishin ca plastike si portokale, i hidhin vapore këtu edhe unë i mblidhim anës, edhe i mbusha me konjak, kishim lidhur me spango. Pitëm konjak, që nga të ftoti se filluam të mbërdhinim në ujë, po mua më ngacmoi konjaku, nuk e di pse fillova të villja në ujë. E i thash, Dajkos, po dolla ti vazhdoj, thash. A i tha, jo, jepi, thash, se do harim të ditë bashkë. Tash ti kur vi këtu edhe mendohem, më jep të kuptoj që duke qëndruar në krah të majt na ka shpëtuar neve rrymat na nxorën ande, se po të ishim hapur këndej, mund të dilnim të mbitur në himar ose në bosh. Ajo distanca, duke mbajtur krahun e majt na ka shpëtuar e dollëm aty. Ku dollëm, hëna ndriçonte gurët, e dinim që ishim afër, po nga gëzimi dhe nga një emocioni që kaluam, pothuajse arritëm qëllimin, filluam të bllokoheshim nga gëzimi. Jep, ishim të lodhur. Është një ishull i vogël aty që e quajnë plesht, që futet në ujë del. Ai kishte dalë dhe ne kujtuam se ishte vrojtusi, vindet na mirë te vrojtusi shqiptar. Në atë moment nuk e dinim, nuk u përqendruam që prisnim këtë tani të lëviste, por nuk lëviste ai shkëm. Atëherë na vajti në mendje, tham që ai është pleshtit, ai ndriçonte hëna kështu edhe duke një lloj si vrojtusi. Edhe atje u mblodhëm, u trembëm. Po e pam që ishte shkëmbi. Nga frika pastaj rini bashkë të di trup edhe nga të ftohtit. S'mbajti shumë orë, u gdhi e u siguruam që kishim kaluar kufirin. Në lëkurës u zu dy feku, Islam ftera armëlar, u vra në gjym të parë. Kalaja e Lëkursit ndodhet midis rënojave të fshatit Lëkurs, mbi majën e një kodre të lartë që ngrihet sipër qytetit të Sarandës. Ka një pozicion të veçantë strategjik, nga mund të shihet gjithë qyteti Sarandës dhe rruga që shkon në Butrind. Gjithashtu, mund të shijosh dhe një panoram të ishujve të Ksamilit. Katrori me 2 rrumbullake në diagonale është simboli lëkurpunuesve në mesjet në këto zona. Kuptohet nga pozicioni i vendosjes që qëllimi kryesor i ndërtimit të kalas ishte vrojtimi i detit. Sot në Lëkurs funksionon një bar restorant me arkitekturë të hershme dhe tepër bashkëkohore, i cili ofron një kuzhinë të pasur. Është kthyer në një nga pikat më të bukura turistike dhe nga më të frekuentuarat për çdo turist që viziton Sarandën. Dhe natyrisht që pjesë e mikropritjes së tij ishim edhe ne. Saranda mi plegore e lastë me zëmërinore. Saranda mi plegore e lastë me zëmërinore. E lastë me zëmërinore. Buzët e ti tu për kule, gjithë drite, gjithë lore.
Më ndiq mua. Çdo ditë, peshkatarët e Sarandës nisen drejt detit, atje ku i presin rrjetat e tyre. Pjesë e tyre u bëm edhe ne në këtë udhëtim. Koca dhe levreku që rritet këtu shpërndahet në të gjithë restorantet, jo vetëm të Sarandës, por në mbar Shqipërinë. Rritja peshkut nga fara që e hedhim neve deri në ciklin e shitjes, arritëm deri në 18 muaj, për të bërë 300-350 gram. Ne kultivojmë kocë levrek, kemi dhe midje në liçenin e Botritit, por këto dy janë kryesoret, koca dhe levreku, që preferohet më shumë te tregu shqiptar, për lokalet, për restorantet, për të gjitha, për tregun e shumicës, pakicës. Më ndiq mua! Bota e pafundme nën ujë ruan surpriza të vazhdueshme, shkak se çdo herë zbulojnë gjëra të reja. Përveç bukurive ujore, koraleve shumëngjyrsh, peshqve dhe gjallësave të larmishëm, ju do të jeni vizitor të muzeve të ujit, duke këndruar botën mistike të tij, reliket historike dhe objekte të shumta që bota ujore e jugut të Shqipërisë ruan në gjirin e saj. Bazari ngritur në shëtitoren Buzdetit ofron objekte suvenire të shumëllojshëm. Punimet e artizanatit janë ato që bien më tepër në sy.
Saranda të magjepsme bukuritë e saj. Deti madhështor të dej me kristalet e tij. Saranda është qyteti me të cilin janë dashuruar jo vetëm shqiptarët, por edhe të huajt. Fal klimës së saj të butë, Saranda ja vlen të vizitohet në çdo periudhë të vitit. Fluksi i turistëve është më i madh gjatë periudhës së verës. Bukuritë e natyrës, resurset e saj, traditat e mikpritjes i mundsojnë asaj turizmin blu, por edhe të gjelbër. Hotelet e shumtë rreth e rrotull krenohen me yjet që mbajnë mbi krye. Ata tregojnë se tashmë janë gati të konkurrojnë edhe me ata europian për nga shërbimi dhe kuzhina. It's one of the most beautiful cities in Albania. Është një nga qytetet më të bukura në Shqipëri, i pasur me shumë site historike, si Butrinti për shembull, me plazhe të mrekullueshëm dhe ujë të kristalt, me një kuzhinë të mirë, dhe ajo që është më e rëndësishme, me një zemër të madhe, mikpritëse dhe me njerëz që gjithmonë janë të gatshëm për të ndihmuar. Kjo është gjëja që dua më tepër nga ky vend. Dhe qëndrimi në hotel nuk ka asgjë për të cilën ti mund të ankohesh dhe të bën të ndihesh vërtet mirë.